Vendet jo bregdetare por që janë atraktive për vizitorë turist vendase të huaj, do të promovohen në panajire dhe ekspozime të kësaj natyre në Tiranë. Këtë herë kryeqytetasi ka njohur Gjirokastrën dhe atë çka ofron qyteti Gurt, nga kalaja te gastronomia, veshjet popullore e punimet artizanale. Ministri Erjon Veliaj insistoi që Gjirokastra të kthehet në një destinacion turistik, duke thënë se përmirësimi infrastrukturës bën që qyteti të jetë vetëm 3 orë larg Tiranës. Në fakt ka shumë pak turistë shqiptarë që vizitojnë zonat e Shqipërisë. Dhe ndërkohë që ka një mirëqenie, ka një klasë mesme në Shqipëri që nuk nguron të vizitojë Italinë dhe Greqinë. Dhe në fakt nuk ka qenë asnjëherë në Gjirokastër ose nuk ka qenë asnjëherë në një nga perlat e kulturës tonë, e traditës tonë, e qyteteve tonë. Në qoftë se nuk keni vizituar Gjirokastrën, ju rrofti Italia dhe Greqia se keni humbur shumë për një qytet që në fakt sot nuk është aq larg sa ishte dje. Më vjen shumë mirë që Ministria e Transportit ka shpejtuar punimet dhe sot në Gjirokastër mund të shkohet për 3 orë nga Tirana. Gjithashtu edhe kryetari i bashkisë së Gjirokastrës ftoi vizitorët. Të njëjtën gjë bëri edhe deputeti i Partisë Socialiste Anastas Angjeli. Botimet e tëra turistike janë një udhërrëfyes, ndërsa pavarësisht kësaj panorame të bukur, Gjirokastritët vetë, siç tha dhe ministri Mirqonis, shënojnë numrin më të pak të qytetarëve që marrin ndihmë ekonomike në Shqipëri.